Shtetet e Bashkuara të Amerikës vendosën që të arrestonin kreun presidentin e Venezuelës Nicolás Maduro dhe për këtë në fakt ishte një urdhër i presidentit Donald Trump. Për të folur mbi këtë vendim dhe për pasojat që sjell ky vendim i Donald Trump, kam të ftuar në një lidhje direkte Kreshnik Osmanin, kryetari i lëvizjes Atdheu dhe njohës shumë i mirë i gjeopolitikës. Kreshnik, faleminderit shumë për intervistën. Përshëndetje, faleminderit ju për ftesën. Si e pat këtë lëvizje të Donald Trumpit dhe a ishte momenti i dur që një president i një shteti të arrestoj presidentin e një shteti tjetër? Në fakt, çështja është të ndalemi tek ajo se si e pam ne dhe çfarë po ndodh, sepse ne nuk gjykojmë dot a ishte gjëja e duhur apo nuk ishte gjëja e duhur. Nuk e kemi as mundësinë, as potencialin, as fuqinë ekonomike, as gjeopolitike, as politike, as botërore për të parë se a është vendimi i duhur apo jo. Vendimin e kanë marrë në Washington në kuadër të një strategjie të re të Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të riformatuar planetin edhe një herë nga e para dhe për të bërë një select all delete. Siç bëjnë njerëzit në kompjuterat e tyre select all delete, atë ka bërë Donald Trump, i ka bërë select all, i ka marrë të gjithë rendin botëror, i ka bërë delete për të shkuar tek një rend tjetër. Është duke projektuar betonimin dhe konsolidimin e influencës amerikane në hemisferën perëndimore për të përzënë influencat e tjera ruse, kineze nga Amerika Latine në mënyrë që pasuritë, nafta, floriri dhe të gjitha pasuritë e tjera të Amerikës Latine të kalojnë në duart e kinezëve dhe të rusëve. Ky është vendimi amerikan, i cili ka ardhur pa pyet Kongres, pa pyet Senat dhe pa pyet asnjë rend botëror, duke i dhënë kështu një grusht fatal të gjithë rendit botëror që ishte ndërtuar prej luftës dytë botërore deri tani. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur mesazhi ka ardhur nga Washingtoni dhe nga Shtëpia e Bardhë, qoftë nëpërmjet fotografisë që ka publikuar Shtëpia e Bardhë me fotografinë e Donald Trumpit me nëntekstin FAFO. FAFO është çuditur e gjithë bota se çfarë do të thotë, e mbritën në përfundimin që FAFO ishte fuck around and find out. Find out, që do të thotë kush do të guxojë të prek linjat e kuqe, do të merret me helikopter dhe do ta hajë peshkaqenin. Kaq është mesazhi. Kanë vendosur të luajnë si kaubojsa, sepse momenti i botës është lojë kaubojsash, është lojë force, është rend i ri botëror, është gris rendi i vjetër, do të hyjë rendi i ri. Donald Trump do të marrë konsolidimin e hemisferës perëndimore përpara se të bëhet gati në përplasjen fatale dhe finale në polin e veriut me Kinën dhe me Rusin, atje ku do të bëhet edhe kasapana e madhe e luftës tretë botërore në polin e veriut. Tashmë mesazhet erdhën, iku Maduro dhe mesazhet po shkojnë për zëvendës presidente, e cila ka marrë dhe ajo mesazhin, është betuar përpara gjykatës lartë në Venezuela. Mesazhi është o do të ndiqni linjën amerikane ose do të ikni të gjithë, do t'ju marr helikopteri. Tashmë mesazhet kanë shkuar për Pedron e Kolumbisë, për Kubën. Presidenti Trump ka dalë në orët e fundit dhe ka thënë Kuba nuk do të çojmë trupa atje, por Kuba do të bjerë vetë. Ka kërcënime të hapura për Meksikën, sepse ka thënë që drejtohet nga kartelet. Kartelet e drogës i ka thënë presidentës së Meksikës kontrollojni ose po mbysin Amerikën me emigrantë dhe me kokainë. Këtë nuk do ta ndalojnë. Pra, nga doktrina e James Monroe, 1823, kalum tek 1904, restaurimi i doktrinës, tashmë kemi mbritur tek doktrina Monroe, e cila i referohet jo më James Monroe, por i referohet Donald Trumpit. Doktrina Monroe është ne i kemi shpallë luftë çdo kujt që do të kërcënojë interesat amerikane në shtëpinë e saj apo në oborrin e saj që konsiderohet Amerika Latine dhe Amerika e Veriut. James Monroe 1823 e nxorri këtë doktrinë kundër europianëve për t'u thënë atyre çdo tentative juaj për t'u afruar në hemisferën tonë do të goditet. Tashmë mesazhi është për rusët dhe për kinezët. Kjo është bota e re me të cilën njerëzit duhet të mësohen. Lajmi doli, loja u hap, e hapi Putinin 24 shkurtin e 2022-shit, u hap në Krime
pak më parë, tashmë lojën e hapën amerikanët dhe do të shkojnë atje ku do të shkojnë. Loja është e komplikuar, rusët dhe kinezët janë mjaftuar me deklarata ndëshkuese, por kjo është ajo që ka ndodhur. Zoti Osmani, a besoni që ky rend që po tenton të vendosë Donald Trump do kufizohet vetëm në Amerikën Latine apo do zgjerohet edhe më tej duke përfshirë dhe vendin tonë? Pas një diskutim që ajo që ka nisur Donald Trump nuk ndalon në Amerikë. Do të vijoj me efektet e saj në Amerikën Latine, në Amerikën e Jugut. Një nga skifterët më të mëdhej të Donald Trumpit që merret me çështjet e emigracionit, bashkëshortja e tij ka dalë me disa postime në Twitter dhe ka thënë, ka nxjerrë fotografinë e Greenlandës, ku ka postuar me foton e Greenlandës me tekstin soon ose very soon, që do thotë shumë shpejt e ka radhën Greenlanda. Që do thotë nuk do të ndalet kjo histori në Amerikën Latine, do të shkojë, do të vijojë në lindjen e mesme, për arsye se kërcënimet janë të hapura tashmë për Iranin, ka patur një përplasje të fortë midis Elon Musk dhe liderit të revolucionit Ayatollah Ali Khamenei në Twitter, ku Elon Musk i ka komentuar liderit Ayatollahut, i ka thënë që je duke përjetuar iluzion në momentin kur ai dënoi sulmin e Amerikës ndaj Venezuelës dhe rrëmbimin e Maduros. Pa diskutim që do të ketë një riformatim të gjithë planetit. Pantallonat janë shkepur. Pantallonat e rendit botror janë shkep. Do shkepet lindja e mesme, siç e kam njoftuar para disa muajsh, qoftë në disa media ku kam dalë, qoftë në kanalin tim në YouTube, por shkepja ka nisur. Sa i përket Ballkanit dhe vendit ton, unë nuk mendoj se amerikanët kanë të nevojshme të bëjnë ndërhyrje të tilla radikale, sepse këta ikin vetë, këta i kanë dosje deri në fyt, janë deri në fyt me parat e shqiptarve, me gjakun e shqiptarve, kanë, nëse mendon apo po i referohesh Ramës, kur i referohesh Shqipërisë pasi ai është në pushtet, Rama ka dosje të hapura në Amerikë. Është i përfshirë me Deri Paskën, me Goni Galin, spionin amerikan, i cili paguaj nga takset amerikane dhe punonte për interesat e oligarkëve rusë pranë Putinit, dhe gjithë kjo teatër është zhvilluar në Tiranë, me mikun e Ramës, Charles McGonigal. Rama ka të hapur dosjen atje, nuk mendoj që këtu ka nevojë të bëjnë në një zbritje me helikopter, siç po mendon opozita, për të bërë humor dhe për të karikuar pasuesit e saj. Tirana ka disa kalkulime tjera bashkë me Ballkanin, ju keni parë Aleksandar Vučić ka qenë jashtëzakonisht i shqetësuar nga kjo, ai e shprehu, Rama nuk e shprehu, sepse e ka problemin pak më të komplikuar, Rama se ka dosje vet atje, dhe Rama do të ketë një vizitë shumë të vështirë në fund janarit në Amerikë, nuk e di se çfarë do t'i thonë, çfarë ka për të marrë. Nuk besoj që ka nevojë këtu të vinë të bëjnë operacione speciale. Operacioni special këtu do ta kryej shefi i Spakut, i cili nxorri gotën e ujit nga çanta dhe i shpalli luftë jeta vdekje kësaj klase politike, sepse simbolika e nxjerrjes së gotës ujit ishte jam në luftë me ju për jeta vdekje. Nuk besoj as te gota e ujit tuaj. Mendoj që helikopteri amerikan dhe forca Delta në Shqipëri janë agentët e FBI-t në BKH dhe në SPAK. Si do të vijojë ritmi, do ta shohim ditët në vijim, por ju do të shihni pas gabimit fatal që bëri Rama në konferencën e fund vitit, konferencën për shtyp që dha për gazetarët dhe tha se qeveria e tij nuk guxon njeri ta trajtojë si të korruptuar vetëm sepse thot këtë gjë e thot një hajvan në Washington. Pra Ramën e kanë lënë nervat, i ka thyer i ka kput të gjitha fishat. Çështja e Shqipërisë nuk lidhet më me ndërhyrjet e forcave komando as Ballkani. Çështja e Shqipërisë lidhet me disa kalkulime të imta. Unë nuk kam informacion, por kam analizë nga burimet e mia. Në Shqipëri
situata lidhet me kalkulimet që mund të lidhen me kush është pasardhësi i Ramës. Sepse opozita mendon se duke u goditur Rama do vinë ata. Problemi është që opozita ka një mal të madh përpara, që është non grata. Dhe zoti Berisha, kur pret dhe i mban të karikuar pasuesit e tij me largimin e Ramës, duhet kuptoj se ai ka një mal tjetër përballë, që është largimi i heqja e non gratës në mënyrë që ai të shpresojë të bëhet lojtar taktik momental. Amerikanët, edhe Donald Trump, sepse Edi Rama ka nxjerr avokatërit e tij tek mediat e tij që i kontrollon të gjitha në Tiranë, ka nxjerr avokatët e tij dhe po thon përse duhet ta largoj Donald Trumpi Edi Rama, ndërkohë që ai ka hëngër e ka pirë me Jared Kushner dhe me Ivanka Trumpin, i jep Zvërnecin, do jap ishullin e Sazanit, dhe është gati t'ja jap gjithë Shqipërinë, madje edhe ne të dy që po bëjmë intervista, mund t'i thot Trumpit, në qoftë se ke nevojë për veshkat e Kreshnikut dhe të këtij gazetarit, unë t'i jap, vetëm më lini mua në pushtet. Nuk funksionon kështu, fatkeqësisht. Pra, do të zhgënjehen avokatët e Ramës, sepse nuk funksionon kështu. Pse nuk funksionon kështu? E para nuk funksionon sepse politika e re amerikane dhe doktrina e re donëro për çdo lloj investim amerikan apo pozicionim strategjik kërkon lojtar të ri me garanci 30-50 minimumi dhe në afatgjat 90 vjeçare. Rama ka tregu që ka lujt bishtin dhe ka lujt më shumë se sa disa lojra, dhe këtë e tregoj me Charles Megonigalin dhe me këshilltarin e tij, atë kryetarin e konglomeratit, drejtorin ekzekutiv të konglomeratit kinez, Duchkën, i cili jepte dhe merrte, bënte dallavere me spionin e FBI-t, i cili është në burg. Pra, nga ana tjetër, Berisha është 81 vjeçar dhe nuk është lojtar afatgjat. Nuk mund të jetë lojtar i cili jep garanci, edhe nëse e kontrollon për momentin opozitën dhe ruan monopolin e saj. Berisha 81 vjeçar si lojtar politik nuk është pjesë, nuk mund të jetë pjesë e strategjisë amerikane për lojën e re, sepse duhen lojtarë që japin garanci 30-50 vjet. Pra, garanci për strategjinë dhe garanci për investimin amerikan, ti mund t'i japësh Trumpit gjithë Shqipërinë, mund t'i japësh Sazanin, Zvërnecin, mund t'i japësh gjitha, por nesër nëse ata nuk kanë garanci nga lojtarët që do të vinë, dhe nesër mund të ketë turbulenca të tjera gjeopolitike në rajon, sepse lufta po zhvillohet e hapur ndërmjet rusëve, kinezëve dhe amerikanëve në Ballkan, edhe ndërmjet europianëve. Ata po ndërhyjnë fort, po hyjnë pa armatosin Serbin gjerë në dhëmbë, po vinë me projekte të mëdha infrastrukturën, portet e Greqisë, në Hungari, me Orbanin e kështu me radhë. Pra, lojtarët e ardhshëm do të jenë të rinë mosh, do t'japin garanci 30-50 vjet për stabilitetin e doktrinës donëro dhe për konsolidimin e dominancës amerikane, të paktën në hemisferën perëndimore. Ndaj, lojtarët e Tiranës janë të dëshpëruar dhe po përpiqen që të luajnë një lloj loje të mbajnë kamuflim. I pari bën si i fort, dhe thot, nuk hiki unë se thot një hajvan në Washington, kush është hajvani i Washingtonit? Shqiptarët që na dëgjojnë, ke komentet, e din shumë mirë për kë ka. Ta thush me 30 vjetor, tani, atë e kanë shku, e kanë marrë forcat speciale me gjithë gruan e vet ke dhoma, e gjumit, e kanë marrë pako postale e kanë shku në Amerikë. A imagjinoni tani se si ndjehet ky këtu në Tiranë? Dhe e ka pllakos heshtja e tjerë, komplet totale, ka nxjerrë Elisa Spiropali, që ka bërë një deklaratë kështu, më ka thënë baba me largojën, është në panik, sepse e di shumë mirë që të gjithë avokatët e tij që dalin dhe bredhin nëpër studio, që këtë nuk e gjen gjë. Unë ju kam thënë, mik i dashur, ajo që unë lexoj është se Amerika e ka marrë vendimin për t'u pajtu me shqiptarët. Këtu është shkatërru imazhi i Amerikës, sepse një klasë hajdute identifikohej 34 vjet me Amerikën dhe me influencën e saj. Këta bërtisnin Amerika dhe vidhnin paratë e shqiptarëve. Tashmë i kanë dalë miliardat.
350 apartamenteve të ministrja. Balluku. Lidhje me kartele, lidhje me Deripaskën, lidhje me Megonigalin, lidhje me këtë, lidhje me atë, shkatrimi doktrinës, plus lidhje me kartelet e drogës. I kapin të gjitha klauzolat, edhe narkoterrorizmi, edhe loja tjetër. Pra, për ti vën ka pak kësa historie, një e para, shqiptarët nuk duhet presin dhurata nga qielli, dhuratat nga qielli nuk kanë për të ndodhur. Shqiptarët duhet të konsolidojnë qëndrimin e tyre, të ngrihen në këmbë dhe të largojnë këtë klasë hajdute, 34 vjeçare. Dhe unë mendoj që në këtë hap të tyre do të kenë miq që t'i mbështesin. Shqiptarët duhet të prodhojnë elitat e tyre të reja të mendimit, të politikës, të medias, të shtypit, të ekonomisë dhe t'ja ofrojnë botës modelin e tyre për botën e ardhshme. Në qoftë se nuk e bëjnë këtë, kanë për ta bërë shërbimet anti-shqiptare, të cilat sot kanë aktivizuar lobet e tyre me fuqit plot motorike në Washington dhe në të gjitha qendrat e vendimarrjes gjeopolitike të botës. Shqiptarë të dashur, kjo klasë politike i ka mbarua fati. Do të vijë një klasë e re politike. O e bëni ju, o e bëjnë lobet. Në qoftë se do të dini ta bëni ju, do dilni ta bëni ju. Në qoftë se nuk e bëni ju, do ta bëjnë ata të cilët e kanë për zanat dhe që na kanë bërë për shekuj me radhë dhe që na kanë lënë ne shqiptarëve këtu ku jemi, kaq deficitar në raport me historinë dhe me atë që e meriton populli ynë. Zoti Osmani, ju folët pak për rendin e ri, po themi në botë, por edhe për rendin e ri në Shqipëri, ku artikuluat që po tentohet dhe po punohet fort që të kemi një ndryshim të klasës politike, të klasës edhe ekonomike në fakt. Dhe kjo u bë qartë ndoshta edhe nga strategjia e Kongresit, e cila në mënyrë taksative theksonte se duhet të goditeshin të gjithë tenderat e akshit, kullat e oligarkëve dhe duhet që të kishte një hetim të plot ndaj këtyre, po themi, aferave korruptive. Por ajo çfarë po themi te ky rendi i ri dhe për të gjetur pasuesin, sigurisht që një problem në Shqipëri është edhe për të gjetur kush do jetë miku i amerikanëve për 30, 40, 90 vjet siç e theksuat ju. Ka pasur një takim që në fakt nuk u kalua pa u vënë re mes Agron She dhe të po themi ngarkuarës me punë të ambasadës amerikane. A besoni që ndoshta amerikanët po tentojnë ta gjejnë se kush do jetë pasuesi, apo kjo ishte thjesht një takim rutinë që ndodhi me zotin Sheaj? Atëherë, që të jemi të qartë për teleshikuesit tuaj të nderuar, edhe për ju, edhe për veten. Fillimisht, unë nuk komentoj lëvizjet e partive të tjera politike, sepse kam konflikt interesi, unë drejtoj një parti politike. E dyta, unë nuk komentoj takimet e ambasadës amerikane, sepse takimet e tyre i bëjnë ata për qëllimet që i dinë ata. Ajo që unë mund të them në këtë moment është, pa diskutim, ka lobe dhe grupe të cilat kanë lidhje brenda departamentit të shtetit në Washington, i cili kanë ndikim edhe tek ambasadat në të gjithë botën, tek ambasadat amerikane. Po flas për parimin e përgjithshëm. Lobet e vjetra dhe lobet e reja, të gjithë po lobojnë për lojtarët e tyre në mënyrë që të ngren lojtarë të caktuar. Zonja Varnhorn në Tiranë, e cila është e ngarkuar me punë, bën takime edhe në kuadër të takimeve me deputet të ri, edhe në kuadër takimeve me partitë të reja politike, dhe unë nuk e di në skuadër e ka bërë këtë. Tieni sigurt për një gjë. Amerikanët nuk i bëjnë zgjedhjet e lojtarëve në mënyrë kaq demonstrative, e para. Kjo është rregull. E dyta është rregull i vjetër sa bota, kujt i del emri zakonisht nuk e ka emrin në listë. E treta që është shumë e rëndësishme, ka tentativa për të pompuar diçka që mund të ketë një vlerë X për t'i dhënë X në fuqi të një Z. Dhe zoti Sheaj është në detyrën e tij normale
për të ngritur PR-in e forcës tij politike. Zoti Sheha është biznesmen, e njeh mirë call centerin, e njeh mirë PR-in dhe përpiqet që të bëj PR dhe ky është në drejtën e tij legjitime. Tu shesësh dhe tu thua shqiptarëve që unë jam i përzgjedhur i amerikanëve, duhet shumë guxim. Unë si kreshnik nuk e bëj edhe sikur të ma thonë ata. Por zoti Sheha është biznesmen, e njeh mirë gjuhën e marketingut, e shoh që punon fort me PR-in e tij dhe është në të drejtën e tij ai për të parë dhe për të bërë çdo lloj lëvizje e cila u sjell shqiptarëve imazhin e mundshëm të një lideri të ardhshëm të përzgjedhur nga amerikanët. Por të jeni të sigurt që të takohesh me amerikanët nuk do të thotë që ti je lider i Shqipërisë, ë? Pra, edhe ne kemi takuar diplomatë amerikanë. Para 15 ditësh kemi dhënë dorën emisarit Trumpit në një konferencë shumë të rëndësishme ndërkombëtare. Në për zyra, në për korridore, në për konferenca ndërkombëtare. Unë nuk përzgjedh për shembull ta përdor këtë si strategji, por nuk kam ndonjë kundërshtim që zoti Sheha ta përdor këtë si PR, sepse tek e fundit partitë politike këtë bëjnë, rrisin PR-in e vetes, tregojnë sa të rëndësishëm janë, tregojnë se janë lojtarë të ardhshëm. Duhet keni parasysh diçka i dashur. Me respektin tim për gjithë lojtarët që po punojnë dhe po lëvizin në Tiranë, duhet keni parasysh diçka. Amerikanët e gjuajnë topin sot dhe e merr vesh pas 20 vjetësh. Kjo është strategjia e tyre e përgjithshme. E para, e dyta, nuk luajnë me demonstrim të hapur. Ju e pat, po të kishte qenë PR-i me fotografi me Amerikan, o ka dal Erion Veliaj me Juri Kimin fotografi, o s'ka dal njeri në Shqipni. Dhe shifni ju ku është, nuk të shpëtojnë dot fotografitë me ata. Është çështje e lobingut, është çështje e marketingut, është çështje e PR-it. Mirë bën që e bën zoti Shehaj, por mendoj që klasa e re politike shqiptare apo figurat e reja politike shqiptare nuk kanë për të qenë produkt lobesh. Ose mund të jenë produkt i një miratimi të aleatëve strategjik, ose mund të jenë produkt i një konsensusi lojtarësh të cilët kanë ndikim në rajonin e Ballkanit apo që do të kenë ndikim në lojën e re gjeopolitike në Shqipëri. Për këtë arsye nuk ka asgjë të keqe të takohesh me zëvendës ngarkuara me punë, zonën Van Horn apo me të tjerë diplomatë amerikanë. Nuk ka asnjë të keqe gjithashtu ti bësh marketing dhe ti thua shqiptarëve që shiko se amerikanët dolën me mua në fotografi dhe ka mundësi që unë të jem shumë i rëndësishëm. Hidhini pak syt nga mua, kjo është mos e normale, por kjo nuk është në stilin tim të bërit politik, ndaj e komentoj ftohtë. Zoti Osmani, faleminderit shumë për gjithë analizën këtu në VIP Magazin, ishte kënaqësi. Kënaqësia është e gjitha imja, javë të mbarë.